Në bypassin Orikum kanin duke punuar është rrëzuar një kamion ku dyshohet se drejtuesi i mjetit ka ndruar jetë ndërsa pasagjeri nuk gjendet për shkak të rënjes së inerteve. Ne do të lidhemi tani direkt me gazetarin e Top Channel Mikel Marsi për këtë zhvillim të fundit. Mikel, cilat janë të rejat nga kërkimet? Përshëndetje Ardi, në fakt u ndodhem mbi bypassin e Vlorës, pra pikërisht mbi zonën e Radhimut ku një kamion i cili ishte duke punuar dhe duke ngarkuar inerte ka rënë anës buz kanalit, pra dhe është përmbysur. Si pasojë këtij aksidenti, drejtuesi i automjetit, pra drejtuesi i kamionit së bashku me pasagjerin janë ende nën këtë kanal pasi sipas atyre që unë shoh këtu se pasi policia ka bllokuar dhe këta aks rrugor, duket qartë që kamioni ka rënë në kanal edhe si pasoj është e pamundur nxjerrja e trupave të tyre pa ndihmën e mjeteve të tjera të zjarfikses të cilat aktualisht ndodhen dhe po presin mjete të tjera më të specializuara për ngritjen e kamionit në kanali dhe nxjerrjen e të dy trupave të cilat ndodhen ende në kamion dhe të mbuluar nga inerte të cilat ishin ku kamioni ka qenë duke punuar për hapjen e këtij bypassi, se siç jetë ky bypass në fillim të korrikut do bëhet i aksesueshëm për qytetarët. Ndërkohë kjo është situata, ne presim që dhe punojësit e zjarfikse së bashku me policinë të nxjerrin trupat e pajet të dy punojësve si drejtuesit të automjetit ashtu dhe punëtorit i cili ishte në kabinën e këtij kamioni. Po Ardi, Mikel Marsi me trejat më të fundit për aksidentin që ka ndodhur atje dhe përmbysjen e një kamioni në bypass.